Mesmit të dashur dhe mirë se keni ardhur para ekranit të Ora News. Jemi sot së bashku si për herë në hapësirën e receta juaj. Së bashku me Shef Titin edhe sot do sillim për gjitha ambisat të apasionuarit pas kuzhinës dhe receteve të reja gjithmonë e më tepër, një recetë të re për ta shtuar në menun tuaj. Mirëmëngjes Shef Titi, mirë se dëgjoj. Mirëmëngjes Udina, mirë se erdhe. Mirë se dëgjoj. Besoj se sot s'ke kolor. Nuk kam kolor, po gjatë punës diçka ti do zbulosh. Më duket se do bënim dy receta, sikur më the. Apo ishte thjesht do bëhet një recetë që është supë kineze. Emri i saj vërtet është egg drop soup, pra një supë që hidhet veza e rrahur nga Sibër. Dhe do bëj një jo shtesë recete, por do bëj një mini recetë vogël për të kjo shkërkes e një mikeshës time. Se si mund të bëjmë bananën e skuqër. Okej, në regullë. Fillimisht, unë kam zgjedhur këto pjesët këtu që janë për banane, pra është mielli nëse shteja pak erëz kineze, që mund të zëvëndsohet, mund të dhe shpikoj rrugës, ku të bëjmë. Këto pjesët, kjo krak këtu është i gjithë për supën, pra vezët, qepët, kam në buljonin, kam këto datët e pulës që të bëj buljonin, dy kërpurda, gjithë e fillin, kanel shkop, hurdën, piperin e jeshil dhe piperin e kush të shtymër dhe pak njëse shte. Atere, fillimisht, unë du të mërë me kërpurdën. Du të njësim me pastrimin e kërpurdave, ndërkohë që mund të hapim edhe... Për para se që të fitojmë, pa kërpurdin, të edhim këto datët e pulës. Edhe ujnë të lutëm, ndimon pak me ujnë. Zjarin e hafim. Oke. Në duhet pak ujtë për të përdojë rrugës. Atere, në 1 litrë ujtë, të edhim 2 datët pulë. Një nga produktet që kompania Avex ka mundësuar ndër të tjera dhe gjithashtu ne e falenderojmë kompanin Avex, por jo vetëm sepse edhe pikat e shqitjes Ecomarket janë një mundësie mirë për të pasuruar shportat e këndit të kuzhinës në shtëpitona me fruta, perime dhe shumë çka tjetër që mund të gjejmë në raftet e Ecomarket. Faleminderit. Ndërsa sot do të realizojmë këtë supë kineze, më pas do të kemi edhe një mini recetë tjetër ku do të realizojmë një recetë me banane. Do të kemi mundësinë të shohim se si banane skuqur. Okej, në rregull, të gjitha këto na ndihmojnë të pasurojmë menun e sotme. Okej. Si fillim mund të heq këtë xhaketën e kërpudhës. Për këtë recetë na duhet vetëm pjesa e kupolës apo edhe bishta? Të dy, do të thotë, është supë, kështu që i përdorim të dyja. Unë zakonisht të janë kërpurda që unë përdojë më shumë. Edhe si kur dua është vështirë gjetja variteti ndryshëm i kërpurdave. Oke, bëjmë dhe përjen. Duhet që ti prej holë kërpurdët. Vetëm dy kërpudha janë të mjaftueshme për realizimin e kësaj supe, ndërsa do të përdorim tërësisht kërpudhën, pjesën e bishtit dhe të kupolës, do të presim ato në pjesë të imta, e më pas do të ashtojmë tek receta që ne do të realizojmë sot. Të presim dhe një në mes, dhe holqëm. Kjo nuk është një supë e mirë fillt me kërpudha, sepse ne kemi realizuar disa puntata më para të dhe kemi parë që ka një shije vërtet shumë breslënse, por do të jetë një supë kineze që do të ketë përmbajtjen e saj edhe kërpudhat. Pak, shumë pak pikante dhe pikantja vjen nga xhinxhe filli më shumë, kështu që nuk është një supë pikante e fortë, pra është shumë e lehtë, pikante e lehtë. Që që ti më së frikso. Absolutisht, jo, do të presim që të provojmë kombinimin e shijeve. Okej. E veçanta kësaj është mënyra se si do punojmë me vezën, e cila i jep edhe emrin kësaj recete. Pra
me hapin e parë që është prerja e kërputës dhe bërja gati e saj, kemi përfunduar këtu ndërsa kemi ingredientë të tjerë të cilët ne i bëjmë gati për të kaluar më pas në këndin e gatimit. Vazhdojmë tani me vezët. Këtu tham që do të kemi diçka për të cilën duhet të tregojmë kujdes të veçantë. Pra 3 kokra vezë janë të mjaftueshme për realizimin e kësaj supe. Okay. E lemë janë vezën dhe merremi me qepën, e cila do pret në qepë njom. Hmm? E larë pastruar do pret në rraf. Edhe pse sot në supën tonë nuk do të kemi shumë të shfaqura kolorite, do të kemi shumë shije me sa duket nga kombinimi i të gjithë ingredientëve përbërës. Edhe pse është një supë kineze, shpejti ta pak më parë që nuk do të jetë shumë pikante, sepse dihet që ajo është primare në preferencat e tyre. Megjithatë, ne i huazojmë dhe i përshtasim shumë mirë edhe me shijet e shqiptarëve. Nëse i provoni recetat tona, do të kuptoni që kemi një pajtueshmëri me shijet tuaja dhe mund të qëndrojmë shumë mirë duke ndjekur recetat e përditshme që ne sillim tek ju. Mund të klikoni në YouTube dhe të gjeni atje çdo recetë që mund të keni humbur. Në receta juaj në Facebook. Okej. Dhe kjo mbaroi. Kujtojmë që kemi vendosur tek soba ujin i cili po zihen dhe kemi lëshuar aty dy dado, të cilat janë me esencën e pulës. Ndërsa tani kam zgjedhur në këtë recetë salcën e sojës, e cila do zëvendësoj kripën. Kështu që me kripë për momentin jo. Nuk kap kanë çaketën çikse. Okej. Okay. Mos the edhe shumë. Të prenoj. Në rregull. Okej. Okay. Tani çfarë do të bëj? Shoh që buljoni është duke zier. Nuk do zgjas më, po të gjithë buljonin do ta hedh në tenxhere ku do të përgatis supën. Ndihet aroma e pulës në përmjet të snecës pa tjetër. Aromë të rëndafili. Atë e dhe punojmë me sobën me pak zjarë dhe më duhet rrafësja vezët lutëm dhe të gjithë ingredientët me radhë. Nga e nisim? Udrën dhe dizerfilin. Që në fillim ne i kemi sjell ato gjithmonë të dyja së bashku, pasi kombinimi i të dyjave sjell një shije perfekte. Hudhër dhe gingerfill, të dyja do të jenë edhe në këtë supë të realizuar sot. Ne i kemi në formën e një esence të zbutur tashmë. Hudhrën faktikisht unë e kam bluar. Po. Nisha, a sa mund ta bëjnë edhe vetë në shtëpi? Si bëhet fjalë në mikserin? Ndoshta jo të frutave, po në mikse që përdori në viset për perime, për të bërë supa të ndryshme. Okej. Më duhet piper jeshil, kam piper kokër jeshil dhe të kush që kam shtypur. Kam shtypur me... Një gjithë piperi ka shkuar të esenca që tash më ndodhet në të nxeren tonë. Vete se mos në ndijesh. Më duhet salca e sojës, e cila përmbahet kripën, siç tham. Shton edhe pak ngjyrë ajo te supa. Ndërkohë. Më duhet që udra dhe zizefili të zihen. Bashkë me tretjen ato krijojnë edhe një aromë e cila është shumë e këndshme. Kanellën tuta? Okej. E kemi në jo në pluhur, po në një formë të ngurtë si dru. Më duhet vetëm aroma e kanellës që bashkë me aromën e zinefillit është një kombinim i shkëlqyer. Okej. Atëre kërputat. Radha për të shtuar kërputat të cilat ne i kishim dy sot. Çdo gjë është do zihet me buljonin që është si përgatitur me dadot knor. Ndërkohë, më duhet e i tasi i qelqit. Nisë shteja. Po. Dhe pak ujë. Ndoshta është një lukë nisështë,
Një lumë gjeve. Dhe shumë pak ujë. Ujë do të shtohet këtu? E vetëm dua që rreth 2 lugë ujë. Kjo do të na shërbej për? Kjo do shërbej për trashjen e lëngut. Gjithashtu, ne kemi dhe vezën, që do bëj që është dhe agent trashje i supës. Dhe nga që veza hidhet në lartësi rreth 15-20 cm nga tenxherja, merë dhe emrin receta. Atë emrin në çuditshëm në fakt. Që ne i themi shkurt recetë me supë kineze. Ne i themi supë kineze me vezë. Po, gjë e veçantë është se kur bie në kontakt me ujin, veza në formë surili, atëherë bëhet një piksje e çuditshme. Do ta shohësh. Ndërkohë masa ka filluar të zihej. Ndërkohë që kërpudha dhe buljoni me ingredientet që kemi hedhur, zihen, mua më duhet të bëj vezën. Okej, atëre veza është e rarë kërësisht. Nëse anvisat e kanë të vështirë të allojnë shumë veza, mund të shtojnë pak ujë. Kujdes me kripën, se kemi edhe salsoje, në qovë se nuk edhim salsën e sojës. Pra, mbetë dhe salsën e sojës opcionale. Atë e du të edhim pak kripë ke... Tek supa, ke veza. Tek veza. Kjo e na du të nëndimoj edhe për hevjen e vezës, e masës e vezës ashtu si që ne e dëshirojmë nga larkë, pra nga një distancë, që ne do t'a shohim tani, sepse ka një funksion kryesor në realizimin e kësaj supe, siç thash aftitit, të shohim. Diçka që duhet të thëm, është supa nuk duhet të valoj. Do ulim zjarin, dhe sa supa të jetë në momentin e parë vlimit. Arom që me fjalë nuk di ta shpjegoj, ti the pak më parë që është shumë prezente edhe në shije, por të paktën në ajër ajo është shumë e ndjeshme. Filloi edhe agjenti nëse shteja. Po, të bëj punën e vet, të bëj lidhje. Duke shtuar vezën kam përshtypjen do bëhet edhe më tepër e lidhur. Prandaj quhet egg drop. Derdhja e vezës në këtë mënyrë. Që shtohet tepër nga dalë. Dhe duke përzihen nga bashkë. Kjo nuk është një supë tepër voluminoze, por është një supë që ka shumë shije dhe ka shumë aromë. Kjo është supë për 4 vera. Pra kemi 2 kërpudha, 3 kokra vezë, kemi kanel, kemi hudër, kemi ginger peel, mos e hishin nga receta sepse është shumë e rëndësishme për shijen dhe për aromën. Pak ujë. Dhe për shëndetin. Dhe për shëndetin në të njëjtën kohë. Për vlerat që kanë shumë nga ingredientët e aq më tepër kur lidhen me njëri tjetrin, për të gjitha efektet që ato kanë në organizmin tonë. Do të flasim pas pak për bananën sepse kemi pjesë të recetës së radhës. Ka shumë të mira vërtet që ndoshta disa prej tyre nuk i dini deri më tani. Do jeni shumë të interesuar. E ndryshoj të rësisht pamjen të supa jonë këtu. Kjo shikoni dhe në kamerë, se si ajo tashmë ka marrë një pamje tjetër, është lidhur mjaftë. Okej. Jemi drejt përfundimit me supën? Me supën jemi gati në përfundim dhe letë të
të qetësohet. Të qetësohet pak, do edhe dhe qepërën e njo. Njo, që kemi prerë më parë. Qepa njo, vetëm do zbutët me nxehtësinë e supës. Pra nuk duhet të zi, nuk duhet të kalori dhe aroma që do japi supës qepa njo. Ndërkohë, Rudina, mua duhet të vendos tiganin, nxehet vaj, vaj në misit, për të skuqur bananët. E pas kemi ngopur me vaj, pra. Duhet të notojnë bananët, dhe në gjusë në kile vaj, nuk është të thonë, po bananët duhet të notojnë. Atë e... Pra, dy banane janë të mjaftueshme për të improvizuar gjithçka që mund të realizojmë për këtë pjesë të radhës në vazhdimësi të hapësirës tonë tek receta juaj. Dhe shohim që ato nuk do të dy bananat. Po. Gjysmë fillimisht se më duhet që t'i kaloj në miell. Përderisa shef Titi është duke folur për mënyrën e gatimit, kombinimin e shijeve etj., do të flas disa gjëra për bananen dhe për këtë arsye dua ta nis nga kjo. Mos i hini poshtë lëvozhga tek bananet sepse ato do hyn shumë në punë për dy arsye shumë të rëndësishme. Do t'ja them pas pak, por le të përqendrohemi tek mënyra se si mund ta gatuar. Okej, okay, atëherë ky është miell që miell keku që fryhet vet. Nisë shte. Dhe më duhet ujë ftohtë. Ujë ftohtë. Ja, më futur ujën me aku. Qenë ka shumë i ftohtë. Më duhet ujë për të marë atë pjesën krokante të bananës. Okay. Do bëjmë një brumë, që se mbanë mëndë, si ke tempura? Tempura, po, që dipure Bravo. Kemi bërë me perime, me qep, Bravo. Me environment. Vetëm, kujdes. Akulli, nuk në duhet. Akulli. Ok. Po thoja pak më parë, për të gjitha ambisat dhe në lidhje me lëvozhgën e bananes, se ajo është shumë e rëndësishme për dy arsye, për gjitha ata që janë shumë të dhënë të fiksuar pas estetikës së dhëmbëve, bëri një gjë të vogël për ditë. Përdorni lëvozhgën e bananes për gati 5 minuta për zbardhjen e dhëmbëve dhe në një mënyrë natyrale pa shkuar te dentisti, ju keni mundësinë të shikoni dhëmbët tuaj më të zbardhur pas një jave. Në të njëjtën kohë përdorni edhe për anën e estetikës së fytyrës. Mbarova shef Titi, më fal. Jo, mua më të ndon aroma. Atëherë është Five Spice Powder, është një pudër kineze me 5 erza që ne mund ta zëvendësojmë në Shqipëri vetëm me kanellë dhe sheqer kafe. Pra, nga 5 pra, erza në kanellë dhe sheqer kafe. Nuk e okay. Në Shqipëri un kam kërkuar dhe është shumë e vështirë. Nuk ka. Qen ka aromatike. Po. Do t'i japi një aromë gigante, perfekte. Shumë të këndshme. Okej, okay, do ta provojmë në fund. Atëherë shumë. Shoh që masa është trashur ai sa duhet apo? Pak zuj, shumë pak. Si me nxehtësinë e vajit? Është në momentin kur po nxehet. Okej. Okay. Të kemi përfunduar për gatitjen. Më duhet një kapse nga ato kapse për të kapur bananët. Aromën e kanë? Aromë e shkëllqyre. Ndërko, unë duha të shof një se e shkërët. Da shkaj dhe pa. Ndërko, që brumi që hodha do ngrihet sipër, atëherë vaji është gati. Besoj se tash jemi gati. Kështu duket. Unë do doja të thoja që ekzistojnë 300 lloje bananesh, por vetëm 20 prej tyre janë të kultivueshme. Dhe hey, jemi gati për të skuqur bananet. Banani është një nga ato fruta që duhet konsumuar pa diskutim ditë për ditë
persona të cilët mund të kenë probleme me zemrën, me gjakun, me tensionin e gjakut që duan të marrin shumë vitaminë B, vitamina A, magnez, është mirë që ta përdorin atë shpesh për stomakun gjithashtu bën mirë, është një frut që e përdorin të gjithë ata që mbajnë dieta dhe që janë shumë të dhënë pas palestrës. Mbi të gjitha mos harroni që banania është mirë edhe për gratë shazan, sepse përmban acid folik, është shumë e këshillueshme. Të mirat e bananës janë gjithmonë shumë të mëdha dhe mos harroni atë që thash pak më parë. Mos e hidhni lëvozhgën e bananës, por përdoreni për estetik. Ua, ua. Edhe për estetik. Patjetër, është e rëndësishme ta kurosh veten edhe në mënyrë natyrale. Kështu që kjo do të ndihmonte. Ndërsa do të shijojmë edhe shijen që ajo do të marrë, si një banane e skuqur në tempura, le të themi, po kjo do të jetë një tempura që është e ëmbël, duhet marrë edhe shijen e këtij fruti përsipër. Shija është e erëzës që kemi hedhur. Ka ndryshuar ngjyrën shumë shpejt. Ndërkohë që unë jam duke hequr bananet nga skuqja, më duhet pak mjalt për të shoqëruar këtë ëmbëlsirë aziatike. E bëjmë gati pastaj. U shpërgullëm për sëri të këmë ku do të shërbejmë bananën dhe supën. Supën kineze. Supa ka patur kohë të ftohet aq shumë sa i është nevojitur, në mënyrë që të shijohet tashmë. Kur ta provosh, do më thuash. Të shohim. Një supë e cila nuk ka atë formën tipike të një supe të hollë, është e lidhur për shkak të niseshtes, për shkak të vezës. Më shumë nga veza. Atëre, kjo ishte edhe supa pasi Rudina do na tregoj. Dhe me sinqert. Me pyrun dhe përvosh. Me luk, pa tjetër. Provoj. Por të përfundojmë ndërkohë, ndërkohë, unë do pres... banan. Realizim tepër i thjesht, banane e skuqur, por ndoshta juve do t'ju duket e komplikuar ai realizimi i parë i tempurës. Ne kemi shpjeguar disa herë nëpërmjet recetave tona, kështu që është shumë i thjeshtë. Është i thjesht. Mos mi ujë nga akulli, frikso. Ambisë. Ujë i akullit. Ujë i ftohtë. Ujë i ftohtë nuk bën asgjë tjetër përveç se bën krokante bananën. Okej. Okay. Atë unë siç thashë që parë kam zgjedhur mjaltin për të bërë shoqërimin e kësaj banane, po mund të shoqërojmë me mjalt dhe me akullore. Akulloren e... Në verë akulloren. Po, dhe në dimër, po atë që dëshiron. Okej. Okay. Shijen akulloros që ti dëshiron, me vanilje, me pistachio, ka lloj-lloj... Esenca që të akullores, kështu që është zgjedhja e ambisave. Ndërkohë? Jam treguar e kujdesshme që t'jem kujdes në forencë. Kujdes se është ftorë. Nuk është ftorë akoma. Është një supë që mban nxehtësinë. Në rregull. Në atrasia. Kjo është supa kineze që ne realizuam sot. Unë po bëj tani provën e kësaj supe, të them nëse është në shitje mia apo jo, por ndoshta ju duke e provuar do të thoni mendimin tuaj sipas mënyrës që keni. Kjo ha dhe pa bukë moj. Mos fol fare moj. Shumë e mirë se ç'mendoja. Tepër e mirë. Një supë e cila ka pak ingredient, por ka një shije shumë të madhe dhe vërtet është një realizim i shpejt. Po të merrni parasysh kohën kur ne kemi sjellë tek ju këtë. Kripa që i ka dhënë salcën e sojës. Yll, yll fare. Tash do kalojmë në ambësirë. Me supën. Pas supës, në një drek dietike për shembull, ku ne zgjedhim të ham vetëm supë e më pas të ham një frut, këtu kemi dhe frutin dhe ëmbëlsirën, të dyja bashkë. Kër, kër, banane që bën kër, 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 si bura biskota. Po, është pjesa e sipër me tempurës, që i ka dhënë atë shijen krokante dhe shumë dhe, interesante. Unë shikoj aromën e në kanelës që ka brënda erëza kineze, aromë perfekte. Pa tjetër, mos aronim të ashoqëroni me mjalt apo me akullore diçka të kjetër. Do në një mëjë, e mama,
e zgjidhim pasi të përshëndetemi me teleshikuesit. Ne kemi përfunduar këtu për sot. Miq të dashur, mirupafshim. Mirupafshim.